U nazës së madhe të Tiranës janë shtuar edhe 3.2 km të tjerë rrugë të hapur për trafikun. Lajmi u bë ditur nga ministri i Punëve Publike Sokol Oldashi gjatë inspektimit të punimeve në për këtë segment rrugor. Oldashi tha gjithashtu se në fillim të muajit tetor do të hapet për trafikun edhe segmenti nga komuna e Parisit deri tek rreth rrotullimi i Saukut. Janë punimet e asfaltimit në 3.2 km të unazës Tiranës. Drejtoria e përgjithshme rrugëve ka tenderuar tashmë 2.6 km të tjera nga qendra Kristal deri tek shkolla teknologjike për të bashkuar në këtë mënyrë unazën nga Tirana East Gate deri tek rreth rrotullimi i doganës, duke bërë të mundur një lehtësim të madh të trafikut që sot kalon mes qytetit. Sipas ministrit Oldashi, drejtoria e rrugëve ka tenderuar tashmë 2.6 km rrugë të tjera nga qendra Kristal deri tek shkolla teknologjike për të bashkuar unazën me rreth rrotullimin e doganës. Gjithashtu ka përfunduar projekti detajuar për përfundimin e një tjetër segmenti të rëndësishëm të unazës së madhe. Bëhet fjalë për segmentin që nis nga Tirana East Gate në drejtim të uzinës së autotraktorëve dhe urës së Brarit, ku unaza do të lidhet me rrugën e Arbrit.